shumë knatësi, edhe ndje shumë krenari që më dha rasti me prezentu programin Junior Geeks. Jo vetëm se pasqyrëm punën tonë si alumni, që është më rëndësi sepse ne tre kemi pas fatin me përfitu nga programet edukative në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, programet e ndryshme, edhe kemi qenë gjithmonë të preokupun me idenë se qysh mundemi më këthy edhe me dhe mbrapa edhe mi ndopa këtu njohuri dhe shkasi që kemi përfitu. Edhe me qenë përfitus të Alumni Engagement Innovation Fund, me qenë bursist përfitus, ka qenë mënyra perfekte për me realizu këtë qëllim. Prandaj, për këtë ndihemi shumë krenor. T'ju flas pak për programin Junior Geeks. Ju si që dini, programi Junior Geeks, pra është një platform për të ri, po është mjaft unike, se për kundër platformave tjera që trajtojnë tema cilat jenë veç pjesë kurikulumeve shkullore, platforma Junior Geeks trajton disa tema edhe disa çështje cilat nuk janë përfshirë në kurrikulën shkollore për momentin. Dhe si tillë kemi mundësuar nxënësve participantëve që kanë qenë pjesë e këtij grupi të përfituesve për me mësuar më shumë për shkencë, inovacion, teknologji dhe për ndërmarrësi. Që na mendojmë që janë shkallësi që secili i ri duhet s'paku të ketë qasje për me mësuar dhe s'paku të ketë qasje për me kuptuar më shumë mbi tonë mënyrën të ardhmet e tyre të ndritshme me mujt me bë zgjidhje për karrierën e tyre, për edukimin e tyre të mëtutjeshëm. Pra ndaj Junior Geek do tjetë një klub, që faktikisht tri klube në rrasin tonë, sepse ne do të realizëm në tri komunatë ndryshme, të cilat do t'ju ofrojnë hapsirën e duhur studentve pjesëmarrës me u taku në baza javore me ekspert lokal të fushës teknologjisë, ndërmarrësisë, shkencës dhe inovacionit. Ne me besojmë që ka shumë të rritë talentumë, dhe besojmë që këta tri poasa do të përfitojnë, do të napi mundësin edhe neve me mësu diçka mbi brezat e ashëm dhe mundësit dhe aftësit e tyre që nështëta ne asë nuk e dim që egzistojnë ende. Për mi u full pak më shumë për kurikulumin për mbajtjen e temave që kanë me u diskutu në klubet e Junior Geeks, e këshaftu kolegën bursisten Zona Tabakun. Faleminderit shumë për pjesëmarrje, është shumë kënaqësi e madhe me pa kaq shumë të rinë në një vend. Tema që kena më mbulu me Junior Geeks është e para ndërmarrësia për startupe, për investime, për brendim të kompanisë, kena më mishtillu ato tema. Kena për teknologji, dhe më thonë me kena mësu algoritme, programim, mobile aplikacione, kena folë edhe për cyber security, e kena pjesën edhe të body language edhe presentation, kena me folë për që kena më falti për hulumtime shkencore, për social media, më thonë krejt tema që lidhen me fushën ICT-s, kena mu mundu mi prek me këtë projekt. Faleminderit edhe njerë shumë për pjesëmarrjen. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka luajtur një rol të madh dhe vazhdon të luajë rol kyç në gjitha fazat e zbatimit të këtij programi. Entuziazmi i stafit të ambasadës, prej momentit kur e kemi marrë vesh që Junior Geeks është pasur fitim të fondit, ka qenë një lidhje me tonin. Edhe në emër të grupit për kërt, desha të falenderoj posaçërisht Erin Majës dhe Nisë Rexhepi. Faleminderit shumë. Thank you. Që të ftojmë skenë shkëlqësinë e tij ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Kosovës, zotin Philip Kostner. Okay. Thank you, Spend. Ladies and gentlemen, Minister, distinguished guests, good afternoon. It is a pleasure to be here for the formal launch of Junior Geeks. I eagerly accepted the invitation to join you all here today because I truly believe supporting education initiatives, particularly STEM education, is critical to Kosovo's success. Zonja dhe zotri,
Zoti Ministër, mysafir të nderuar, mirëdita të gjithve. Me të vërtet kam knasin që jam sot këtu për qeljen zyrtare të projektit për Shkop të Ri. Me shumë dëshire kam pranu ftesën për qenë bashkë me juve, sepse me të vërtet besoj se mbështetja e nismave për edukim, veçanërisht edukim në degët e shkencave natyrore, është thelpsore për suksesin e Kosovës. Hands-on STEM education programs like Junior Geeks give students practical tools and new skills to pursue advanced studies or be competitive in the job market. But more importantly, Junior Geeks will encourage students to be creative, to think critically, and to develop problem-solving skills that are applicable far beyond the computer lab. Programet konkrete në edukim në degët e shkencave natyrore, si që është ky program i për Shkove të Ri, ju japin nxënësve mjete praktike dhe shkasi të reja për të vazhduar studimet avancuara, apo edhe për të qenë konkurues në tregun e punës. E çka është edhe më rëndësi, projekti juaj do t'i nxitë nxënësit për të qenë kreativ, për të menduar në mënyrë kritike dhe për të zhvilluar shkasit për zgjidhjen e problemeve që mund të zbatohen jo vetëm në sallat e kompjuterëve, por edhe shumë më larg se ato. The US government's work in Kosovo is centered around three key themes: peace, justice, and prosperity. The students who participate in Junior Geeks will be better prepared to contribute to Kosovo's development in all three of these areas. The connection to prosperity is clear. Junior Geeks is focused on the hard skills that students will need to contribute to an ever-changing, tech-focused economy. With the support of ICK and mentors, students will hone some of the attributes necessary to become successful entrepreneurs and to create jobs. Puna e qeverisë amerikane në Kosovë përqendrohet rreth tre temave kryesore: paqes, drejtësisë dhe mirëqenies. Të gjitha ata nxënës që do të marrin pjesë në këtë program do të jenë më të përgatitur për të kontribuar në zhvillimin e Kosovës në tre fushat e përmendura. Lidhja e mirëqenia është e qartë. Programi për Shkopët të Ri përqendrohet në shkatësit kryesore që janë nevojitën për të kontribuar në ekonomin që për çdo ditë ndryshon dhe që është e fokusuar ka teknologjia. Me mbështetjen e qendrës inovative të Kosovës si dhe mentorve të tjerë, ju do të përmirësoni disa pivotive të domosdoshme për të bërë pjesë ndërmarrës të suksesshëm si dhe për të krijuar vende pune. But STEM education also contributes to creating peace and justice in Kosovo. Technology is critical to transparency. Tools like the US AID supported Open Procurement Transparency Portal gives citizens direct access to government procurement information. Online platforms provide a way for the public to hold the government accountable and contribute to overall rule of law in Kosovo. Teknologjia është thelpsore edhe për transparencën. Për shembull, mjetet që i kemi marrë përmes programit për prokurim dhe transparencë të hapur, i cili mbështetet nga USAID, do të mundësojnë mbikëqyrjen se si qeveria i shpenzon paratë fituara me mund të tatim paguesve. Platformat e tjera online ofrojnë mënyra se si publiku mund t'i kërkojë llogari qeverisë dhe të kontribuojë në përgjithësi për sundimin e ligjit në Kosovë. As you heard from the organizers, Junior Geeks is designed to be an inclusive platform bringing young men and women together across geographic and ethnic boundaries. This will help ensure a broader segment of Kosovo's society has access to tools that will allow you to succeed in the job market. If we want Kosovo to remain a source of peace and stability in the region, broad economic growth that includes men and women and all of Kosovo's communities is critical. Siç dëgjuat edhe nga organizatorët, programi për Shkop të Ri Junior Geeks është hartuar si platformë përfshirëse që bën bashkë të ri e të reja për te kufive gjeografik e etnik. Kjo do të ndihmoj për të siguruar që një pjesë më e gjerë e shoqërisë kosovare ka qasje në mjete që do të mundësojnë sukses në tregun e punës. Nëse duam që Kosova të mbetet burim i paqes dhe i stabilitetit në rajon, atëherë është kritike që të ketë rritje ekonomike të gjerë që përfshin burra dhe gra dhe të gjitha komunitetet e Kosovës. I'm happy to see the Junior Geeks organizers are practicing that inclusivity with two women on their three-person team.
We often think STEM careers are male dominated, but women have always played an important role in some of the world's most important scientific achievements. So I am really pleased to see so many young women here today. Më vjen shumë mirë që po e shoh që organizatorët e programit po e praktikojnë përfshirjen, sepse I kemi dy gra në një ekip prej tre vetave. Shpesh mendojmë se karrierat në fushat e shkencave natyrore janë të dominuara nga meshkujt, por femrat gjithmonë kanë luajtur rol të rëndësishëm në disa prej të arriturave më të rëndësishme shkencore të botës. Më vjen shumë mirë që po shoh edhe gjithë këto vajza që janë këtu rreth e rreth. Finally, I want to congratulate Shpend, Zana and Eldita for organizing such an important program. The State Department received over 1,300 applications worldwide for Alumni Engagement Innovation Fund projects, and we funded less than 1% of those projects worldwide. That is a tremendous testament to the talent we all know is here in Kosovo. Dëshiroj të përgëzoj Shpendin, Zanën dhe Elditën që kanë përpiluar një program që ka kaq shumë ndikim. Duhet ta themi se Departamenti I Shtetit ka pranuar mbi 1300 aplikacione për projekte të cilat financohen nga fondi pjesëmarrësve për angazhim inovativ dhe I ka financuar më pak se 1%. Veç me thonë sa çfarë dëshmie e hatash me talentit që gjithë e dim se është në Kosovë. It's fantastic to see alumni of U.S. government exchange programs following through on your commitment to use what you've learned in the United States to contribute to development here at home. Është mrekulli kur I shohim të gjitha ata pjesëmarrës të programeve të shkëmbimit, të cilat janë financuar nga qeveria amerikane, që po e marrin fjalën për zotimet e tyre për të shfrytzuar atë që e kanë mësuar në Amerikë për të kontribuar në zhvillimin këtu. To the teachers and mentors, thank you for contributing your talent, skills, and energy to the program. And to all the students, I encourage you to embrace the opportunity to learn something new, even when it's hard, especially when it's hard. Best wishes for a wonderful program. Të gjithë mësuesve dhe mentorve, dëshiroj t'ju them që faleminderit shumë që po kontriboni në këtë program me talentin, shkatësinësi dhe energjin tuaj. Të gjithë nxënësve, ju nxis që të përfaqësoni mundësit për të mësuar diçka të re, edhe nëse është e vështirë. Në fakt, posaçërisht kur është e vështirë. Ju faleminderit edhe një herë dhe gjithëve urime. Thank you, Mr. Ambassador, you made us blush, three of us, but we are really pleased. Koncepti I programit Junior Geeks është dizajnuar nga Innovation Center Kosovo që është në vitin 2005. Qendra e cila përmision ka zhvillimin e inovacionit, sektorin e ICT-s dhe ndërmarrësisë në Kosovë, në 7 vitet e fundit ka cilur komunitetit, brendet, ndryshme ndërkomtare si Techstars Startup Weekend, Techstars Startup Week, Google for Startups, NASA Space Apps, Microsoft BizPark, Coding Dojo, Global Entrepreneurship Week, apo javën globale ndërmarrësisë. Dhe për këtë, një ndër njerëzit më fajtor është Uranik Begu, drejtori ekzekutiv I ICK-s, cilën e ftojmë skenë. Faleminderit Shpend, e nderuar ministër, honorable ambassador, kënaqësi me u kthy në këtë sallë mas shumë viteve, ndoshta ai ka sakt nuk e di, po ka një 12 vjet po. Kjo objekt ka shërbyer si shkollë edhe për me vazhduar në këtë aspektin pozitiv. Unë kom qenë mësimdhënës në shkollën amerikane të Kosovës para 12 viteve dhe ka qenë një ambient ku kemi shënu diplomimin e aty në studentëve cilët e kanë kryer programin ndoshta vitet e para. Po saqërisht është kënaqësi me pa Ronin, i cili është një prej shembujve, i cili pas diplomimit ka shku në Kipro, ka përfundu shkollimin atje dhe është kthyer në Kosovë dhe ka kriju një kompani e cila është e para në rajon për krijimin e 3D printerve, kompania që njihet Forman, cilën ne si ICK me shumë kënaqësi e kemi mbështetur. Domethënë, kuptoni, 3D printer që ju i shihni apo keni me punu me ta, janë të prodhuar në Kosovë, nga një nxënës i cili ka dalë nga ky objekt, ka studiu jashtë,
Mirë për të njëjtën kohë ka besuar që Kosova është një vend i mundësive dhe me pak ndihmë e ka shëndrur idenë vetë me një biznes qëndrueshëm dhe nikosisht dijen e vetë po e ndon tash me ju. Edhe besoj kjo është qëllimi edhe i këtij programi, që dija është infektuese në farë forme. Mirë po duhet me gjetë ambient të përshtatshëm që këtë dije me shpërndo dhe me bashkëpunu sa më afër me njëri tjetrin. Prandaj falënderimi veçantë edhe për tre bursistët e programit, për shkak se entuziazmi i tyre në bashkëpunim me mundësitë që ne si qendër i kemi pas. Falënderimi veçantë për drejtoritë, për komunat pjesëmarrëse, për shkak se mbështetja sigurisht është e pamundur krahas ministrisë e cila ka ofruar mbështetje. Dhe besoj që ky është vetëm fillimi i një vizioni i cili duhet të jetë i qartë për ne si vend, sepse nuk kemi shpresë nëse nuk investojmë rini, dhe sidomos nuk kemi shpresë nëse nuk investojmë në ato fusha të cilat janë fushat e së ardhmes. U përmend Junior Geeks si një projekt, por në fakt ne kemi filluar me Ministrinë e Arsimit edhe me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik edhe një projekt tjetër. Kemi filluar furnizimin në 62 shkollave të mesme me pajisje dhe kabinete për ta zgjeruar programin Junior Geeks, jo vetëm në 3 komuna, mirë po edhe në komunat e tjera. U përmend gjithë përfshirja, një shoqëri e cila nuk është e aftë që të përfshi gjitha pjesët e komunitetit vetë, nuk do të ketë zhvillim. Prandaj falenderim për juve që keni ardhur prej Mitrovicës, prej Pejës, për gjitha komunave tjera, dhe besoj që ky program do të jetë më i plot dhe më kuptim plot dhe me më shumë ndikim nëse bëhemi bashkë dhe me të vërtetë përçojmë një mesazh që Kosova meriton më mirë, meriton tema më të mira. Atë njëjtën kohë i lutem dhe i falenderoj edhe mediat se zakonisht nuk të është praktik që janë pjesëmarrëse sot, për shkak se lajmet pozitive duhet të kenë një hapsinë pak më të madhe për të promovuar këtë rinit mrekullueshme. Si CK mbesim të vendosur për t'ju përkrah, siç e dini, nëpërmes inkubatorit, trajnimeve, organizimeve ndryshme, dhe jemi një platformë ku me të vërtetë jemi shumë të hapëm për çdo iniciativë e cila ka për synim të përmirësoj mirëqenien fillimisht, po edhe ka fokus zhvillimin ekonomik. Edhe një herë faleminderit për pjesëmarrje dhe ju dëshiroj gjithëve shumë sukses. Faleminderit Uranik. Pa mbështetjen e qeverisë, zhvillimi i programeve të tilla mbetet gjysmak. Vetë prezenca e ministrit të arsimit sot na le të kuptojmë që Junior Geeks do të ketë përkrahje institucionale në mënyrë që të shtrihet në sa më shumë shkolla, sa më shumë komuna të territorit të Republikës së Kosovës dhe të jetë më e qëndrueshëm. Me këtë rast, ftoj ministrin e arsimit, shkencës dhe teknologjisë, zotin Shishri Bytyqi, për fjalë rasti. Përshëndetje për gjithëve, i nderuari ambasador Kosnet, ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Kosovë, i nderuari Uranik Begu, drejtori ekzekutiv i Innovation Center Kosova, i nderuar Art, një shok joni i cili vazhdimisht ka kontribuar në edukimin e trive tonë, të nderuar gjithë pjesëmarrës, veçanërisht organizues të këtij takimi të rëndësishëm, është kënaqësi e veçantë që sot jam këtu bashkë me ju në një moment kaq të mirë, pra në lansimin zyrtar të programit Junior Geeks, platformë kjo gjithëpërfshirëse për nxënës shkollave të mesme, për diskutuar, hulumtuar dhe mësuar teknologjinë, ndërmarrësinë, shkencën dhe inovacionin. Të nderuar të pranishëm, me lejoni që të shprehim një uje të thellë për ambasadën amerikane në Kosovë dhe ICK-n, që përmes tyre Departamenti Amerikan i Shtetit ka financuar këtë program shumë të rëndësishëm për funksionimin dhe përgatitjen sa më të mirë të nxënësve tanë në teknologji, inovacion, ndërmarrësi e të tjera. Aja që ka duhet të them, ne vazhdimisht përdojmë në shpreje që kemi pasurin më të madhe rininë, pra rinia jonë është e mrekullueshme. Unë duhet t'i falenderoj edhe organizuesit dhe trembërsistët për punën e madhe që kanë bërë. Dhe them me kënaqësinë se vërtet kemi rini të mrekullueshëm. Ajo që ka i duhet të rinisë tonë, pra t'ja krijojmë mundësitë dhe kushtet, sepse talentin e kanë dhe ju tregon rezultati sot këtu se çfarë talenti kemi të trinit tonë. Pra partnerët tonë të rëndësishëm po na krijojnë mundësi për trinit tonë, por na mbetet obligimi joni shumë më i madh që këtyre trinëve tonë t'i krijojmë kushte dhe mundësi që vërtet të jenë e ardhmja jonë. Nëse ne do të arrijmë që trinëve tonë t'i krijojmë si kushte çfarë sot po prezentohen, t'jemi sigurt që e ardhmja e vendit tonë është shumë e sigurt.
Në këtë drejtim, ne jemi të përkushtuar për të punuar shumë si në këtë fushën që sot po lancohet si program, dhe Ministria e Shkencës, Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në këtë drejtim ka bërë edhe disa hapa tutje që të kemi projekte të tjera për të rinjët tonë. Pra në fushën e teknologjisë, informacionit, në shkencë, në inovacion, e cila po shtrihet pothuaj në gjitha shkollat e mesme të larta. Unë sot vetëm dua shkurtimisht të përmendi disa projekte që tashmë janë në zbatim dhe cilat rinia jonë mundet të t'i shfrytëzoj që të krijojë kapacitetet e mjaftueshme për të ardhmen e tyre. Pas pari kemi bërë ngritje kapacitetet të mësimdhënësve për ndërmasi, në 68 shkolla sot të mesme të larta profesionale, janë të certifikuar profesorët me shkallësi të kompetencë bazuar në kornizën e kompetencave ndërmarsisë të bashkisë europiane, pra me Entercomp dhe Entrepreneurship Competence Framework, pra një program i cili është financuar nga bashkësia europiane. Pastaj kemi ndërmarrjen e praktikave firma ushtimore, të cilat tashmë janë vendosur në disa shkolla tona, ku të rinjët tanë kanë mundësi që gjërat të cilat i mësojnë në teori mund t'i zbatojnë praktikisht përmes programeve të cilat janë instaluar e ku mund të përfshihen pothuaj që në 7000 ndërmarrje europiane në 40 shtete të ndryshme në 4 kontinente. Pra është një mundësi që të rinjët tanë ta kenë mundësin e aplikimit praktik dhe për ta shprehur talentin e tyre dhe për treguar që vërtet kemi rinime me kompetencë. Ndërmarrësia si lënd obligative profesionale tashmë është përfshirë në gjitha shkollat profesionale, pra si një mundësi që të rinjët tanë pra të kenë përgatitje dhe kompetencë për ndërmarrësi. Themelimi i qendrës e kompetencës në Prishtinë në fushën e teknologjisë informative, pra profilet e propozuara në bazë të kërkesës së punës tregut që është bërë një punë e zakonisht e mirë me partnerët tanë, veçanërisht me Lux, që është një partner joni në shumë fusha, dhe cili ka ndihmuar që ky projekt patjetër edhe të zbatohet në Kosovë, ku do të kemi zhvillimin e aplikacioneve teknike në sistemi të teknologjisë informative, teknikë informatike si biznes, teknikë e dizajnit grafik, teknikë për dizajnimin e medjave interaktive, pra që do të fillojë në këtë vit, e që është një program që është vërtet i kërkuar për tregun e punës. Themelimin e 7 rajonën në Republikën e Kosovës për shkollat e mesme të larta për programin që tash është aktiv, Microsoft Image Academy, ku do të përgatiten nxënësit për mësimdhënie dhe shkatësi me kompetencë. Kemi projekte pashtu të rëndësishme i cili është financuar nga USAID-i, pra After School Support of for Tens, pra një përkraje që USAID-i ka bërë për të rinjët tanë që të fitojnë shkatësi pas përfundimit të shkollës e tyre të mesme, një program që është 5 vjeçar dhe që do ndihmojë të rinjët tanë për përgatitjen dhe mundësitë e krijimit të ndërmarrësisë së tyre. Kemi edhe shumë projekte të tilla që lidhen me fushën pak a shumë të junior gigs që sot ne po e proklamojmë dhe që do të jetë një mundësi e mirë për të rinjët tanë. Patënderuar të pranishëm, jo rastisht përmenda disa nga projektet apo politikat me të cilat mashtri tash është përkushtuar shumë. Programi Junior Gigs dhe programet dhe projektet shumë të cilat janë tashme të lancuara e kanë pra një mundësi për të rinjët tanë që këta të pregaditen për tregun e punës dhe jenë të armëria e vendit tonë. Pra jemi shumë i lumtur që Kosova ka gënyer në 70 projekte fituse, pra në konkurencen mjaftëzakonisht e fort dhe ka dalë si fitus rinia jonë dhe që sot kërë program pra Junior Gigs dhe të aplikohet në Kosovë dhe dhe tjetë mundësi e shumë të rinjëve tjerë që do të përfitoj nga ky projekt. Se fundi, edhe njerë dua të falenderoj gjithë personet e cilët janë angazhuar në projekt, në këtë projekt dhe ju dëshiroj suksese e cilën zotohemi se ne si ministri do të jemi programi do të jemi pranjush. Falenderoj shumë. Kemi pak afër fundit, kemi mësafer shumë special. I kemi fëmit e shkollës digitale dhe fëmit e Akademisë J-Coders, për me na demonstru disa prej projekteve inovative me cilat kam punu. Nëse jemi gati, Darsej, po filloj me shkollën digitale, një mikrofon. Okay, fëmijët e shkollës digitale fillojnë para prakisht, janë fëmijë dashur nxënës që kanë kalu në programe të ngjashme me atë me cilën ju do të prezantoni në Prishtinë, Mitrovicë dhe Pej fillimisht. Kështu që në përmjet përvojës tyne, një prezentim edhe shka keni po ju. Përshëndetje, unë jëmë Tiare Qicaj, kom 15 vjetë dhe jëmë shkollë të mesme. Unë vjej mësime në shkollën digitale që 4 vite edhe jam vajza parë që është gjistru. Unë jam Arde Gjafere.
Unë jam Arde Gjaferi, kam 15 vjetë, jam në shkollë të mesmeve të parë dhe kam që 2 vite që vidoj në shkollë digitale. Unë edhe te japë pësaj që shumë bashkë më shatarë të mi, kanë qenë shumë të interesumë programe. Dhe kërë këna po që shkolla digitale e ka hopë kursin për me mësu programe, na këna qenë shumë të interesuar. Pasë që këna apliku, këna mësu shumë, këna fitu shumë njoveri si krimi lojrave, krimi aplikacioneve, krimi websajteve. Me gjithë të njeri, këna fitu edhe eksperienca shumë të mira. Disa për eksperiencave ishte edhe praktika. Unë kam qenë praktikant, Zombie Soup, që kam mësuar se si punohet me një firmë, kompani të vërtet. Dhe kam mësu qysh mund është me bashkë punu me kur je në kompani. Po ashtu edhe unë njëjtë prej njohurive që i kam marrë shkollën digitale, kam arritë me i si praktikante në Gjirovë 2 vite, ku kam punu si programire. Po ashtu edhe prej aplikacioneve dhe website-ave që unë kam arritë me kriju, unë kam fitu qmimin ICT Awards, yllin ngritje i vitin e kaluar. Besoj që krejt duhet me provu programimin, pasi që ti hapë shumë rrugë dhe ti mund është me punu si programime prej kujdo që je prej shpisë. Unë po ashtu kam Kuna të dy, në fakt, kemi arrit me fitu praktik me 13-14 vjetë, kështu që kur t'i puna na 18 vjetë, na veç kina mi pas kompanjit e tona. Ne gjatë kësaj kohë që kena pas në shkollë digitale, kena kryu shumë aplikacione, website dhe ndryshme. Sot, vishë mas e kena kone limitume, qëtojnë disa pityre, Kino Armata, që e ka për me të informu dhe me mujtë me mënyrë interaktive mu qasë me Kino Armatën. Më nëshë mi e po cila që fa që janë qëtash në Kino Armatë dhe mi rezervu me po kush lokacion e tjerë. Aplikacionit tjetër që është për me tregu fuqinë e inteligencës artificiale, përdor një API të Microsoftit, që te veç e bën një fotografi, edhe API ose inteligencë artificiale ta kthen të regon qka është. Kja është njëra pityre. Kurse tjetra ta të regon edhe qfar emocione ki, edhe me përqindje. Qta është nuk po funksionat, veç ma se nuk ka internet, se kështë funksionat. Find My Clothes, ose Trashëgimia Kulturore e Prishtinës, ka qenë një aplikacion që unë e këmë bënë shkollën digitale me në dy nxënësat e tjerë, Libuna Mehmetin edhe Robert Pirer. Kjo ka qenë punë vullnetare që na e këna bu për Ministrinë e Sportit dhe Kulturës. Kjo është aplikacioni vetëm Kosovë që i tërgën për Trashëgimi Kulturore e Prishtinës. I ka 38 objekte të trashëgimisë kulturore, është në gjuhën Shqipe dhe në gjuhën Angleze, përmban pak tekst për objektin dhe po ashtu ta tërgën lokacionin e sakt për vendodhjes tënde deri tek objekti. Ndërsa aplikacioni personali është aplikacioni Find My Clothes, kjo aplikacion të tregon që ka me vesh më njëz. Një problem shumë i malë të krejt njerëzit është që ka me vesh më njëz, të veç i fotografën tishat e tua, i rumë bast kohës që ato janë, dhe në më njëz nuk i nevoj me haqë unë i kotë ma dhe me mendu që ka me vesh, veç e prej kohën edhe ka me të tregu di që ka për me vesh. Faleminderit, faleminderit shumë Shkolla Digitale. Programimi ka me qenë njëna prej temave që kemi prezantuar nëpërmjet leksioneve të Junior Geeks në krejt shkollat, kështu që pritnani kur të vim në përshkolla me prezantu komplet kurrikulën që kemi me kalu bashkë. Ta shtojmë nxënësin e J-Coders Academy për me na prezantu produktin ose inovacionin e tij. Vish prezantohesh një herë. Përshëndetje gjithve, unë jam Loran Plana, jam 13 vjeç, kam 3 vite që jam pjesë Akademisë J-Coders dhe jam në klasën e 8 të shkollës Gjemal Mustafa. Jam fituesi Albanian ICT Awards në vitin 2017 dhe po ashtu kam fituar shumë çmime në gara të ndryshme të organizuar nga Akademia J-Coders.
gjatë këtyre viteve, unë kam kaluar në shumë module dhe tani jam në modulin SEP, simulatorin e eksperiencës së punës, ku po na jepet rasti që të punoj me projekte reale. Projekti i fundit me të cilin kemi punuar është një web aplikacion në të cilin nxënësit e Akademisë J-Coders mund t'i ruajnë dhe t'i publikojnë projektet e tyre. Kjo do më thënë është një prototip i aplikacionit, pasi që jemi në fazat finale dhe së shpejti pritet që ta lansojmë atë. Para se të fillojmë ta zhvillojmë këtë aplikacion, ne kemi hasë dy probleme. Problemi parë është që nxënësit e Akademisë J-Coders, duke e kaluar në module të ndryshme, ata edhe nuk i kanë pas mundësinë që t'i ruajnë të gjitha ato projekte në një vend, gjithë që ky aplikacion një mundësën, dhe po ashtu ata nuk ka mundun t'i publikojnë të gjitha projektet, gjithë tjetër që edhe ky aplikacion një mundësën. In the end, I would like to thank the United States Embassy in Kosovo, ICK, Minister of Education, and J-Coders Academy for giving me this opportunity. I would like to conclude with Steve Jobs' quote, "The best way to predict the future is to invent it." So I invite all junior geeks to start working from now to make a better future. Thank you. Okay, now the best part. Nxënësit do të njoftohen ose përfitues potencial Junior Geeks me ekspertët tonë, instruktorët tonë që kanë menduar kohën, dijen edhe vullnetin për punë, për me punu me juve gjatë gjithë këtyre muajve që vijnë me programin Junior Geeks, fillimisht në Pej, Prishtinë, edhe Mitrovicë, për me pa mundësinë e zgjerimit më të tjeshëm. Po i ftojnë skejnë një ka një. Këta janë njerëzit me cilët ju keni me u taku edhe në shkolla në komunat e juja. Ron Cena. Valon Sanhasi për Social Media Management. Hana Shërimi dhe Darsej Rizaj për pjesën e programimin nga shkolla digitale. Zana Budima për Business and Entrepreneurship. Eriz Veliu për Multimedia. Shenaj Shala, Pitch and Presentation Skills. Vesa Pupovci, Artificial Intelligence. Agnesa Belegu, Game Development. Erzen Komoni, Machine Learning. Florian Piraj, Robotics and Mechatronics. Granit Doshlaku, Search Engine Optimization. Së është. Kemi arru Partim Pruthi, Blockchain. Ismail Plinishi, Blockchain. Lear Zogjani, Motion Graphics. A kom harru diken? Më falin nëse kom harru diken. Këta janë disa prej instructors ose ligjeruzve me cilët do të punojmë në përshkolla, edhe fajmë dërë edhe njëmën TCK-s, Tonis i grupë, po edhe njëmën të ambasadës për vullnetin edhe gatishmërinë për me ndihmu grupin tonë. Për para se me përmbyllë, po i ftoj edhe për krasit edhe partnerët e programit, Labin Osalio, njëmën të Kosovo United States Alumni. A është Labi këtu? Jo. Agnesa Shërimin nga Kosovo Youth Council. Ardian Hoxha nga American School of Kosova. Antarët e ekipit tem. Zotrin Besim Avdimetaj nga drejtori arsimit në Pej. Faleminderit shumë. Drejtorin e shkollës teknike e poshtu të Pejës, zotrin Arben Gjikoli. Dikon tjetër prej shkollave, se nështëta nuk po mëj me i pa. Okay. Now I invite the Ambassador Kosnet Uranik and Minister of Education for a joint picture.
Thank you. Faleminderit shumë.